Let Fifi për herë të parë tregon arsyet pse la shtëpinë. Fifi vendosni të largohet përfundimisht nga shtëpia Big Brother Vip ditën e sotme pasi gjendja saj duket se nuk është e mirë. Ajo ka treguar arsyet e vendimit para banorëve dhe ka thënë se ka nevojë të merret me veten. Banor, un kam marr vendimin të lë shtëpinë e Big Brother sot. Kam nevojë të merrem me veten time. Kjo eksperiencë nuk po më bën mirë. Nuk e kisha atë mundësi që të flisja atë që vërtet e kam se nëse ju jeni munduar të më ruani mua, edhe unë jam munduar të ruaj ju, rua ju krejtë dhe, në shumë raste nuk e kam dhënë mendimin tim ashtu si që kam. Dhe kam nevojë të dal jashtë e të merrem me veten. Ju pres pas 50 ditëve, tha Fifi. Ndërkohë pas këtyre fjalëve të Fifit, banorët kanë reaguar të përlotur dhe e kanë përqafuar këngëtaren. Ajo tha me humor se po largohet një banorë shumë e fortë prej shtëpisë dhe po e bën rrugtimin më të lehtë për banorët që janë më të fortë. Kë vendimi fifit vjen pas asaj asaj ratufiki gjatë spektaklit të së martës, pas pati një debat me opinionisten Balina Bodinaku. Kjo e fundit i tha fifit se pëndërhyn të mesarës dhe pajtimit për vëmendje, ndërsa këngëtarja nuk i pritja pak mirë këto fjalë.